Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se erdhët në emisionin SHESH. Vetëm 12 orë na ndaj nga krijimi I ushtrisë së Republikës së Kosovës. Ky vendim pritet të merret nesër në Kuvendin e Kosovës përmes votimit unanim të të gjitha forcave politike, pozitë e opozitë, përjashtuar vetëm përfaqësuesit e listës serbe. Ushtria e Kosovës do të vazhdojë të quhet forcë e sigurisë për shkak të pamundësisë së transformimit saj përmes ndryshimeve kushtetuese. Cili do tjetë mandati I kësaj force, çfarë armatimi do të ketë, cili do tjetë koordinimi me KFOR-in dhe NATO-n dhe sa do të zgjasë tranzicioni kësaj force në kapacitetet e plota të një ushtrie moderne, do të flasim sonte me ministrin e kësaj force, pra ministrin e FSK-s, së shpejti besoj dhe ministrin e mbrojtjes së Republikës së Kosovës, zotin Rustem Berisha. Zoti Berisha, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirë së gjetë. E theksuam pra ju jeni në krye të kësaj ministrie, e cila është dhe sponsorizuese e projekt ligjeve cilat pritet të miratohen nesër nga Kuvendi I Kosovës, nga deputetët e Kuvendit të Kosovës. Djemë dhe vajzat e FSK-s prej nesër do të jenë pjesë e një misioni të ri, pra misioni të ri të ushtrisë së Kosovës, cili është vlerësimi juaj si ministër I kësaj force. Fillimisht duhet të theksoj si nesër është një ditë jashtëzakonisht e rëndësishme për gjithë pjesëtarët e forcës së sigurisë së Kosovës, për gjithë qytetarët e Kosovës, është një ditë historike, është një vit ku ne po I përmbyllim kapitullin me shumë të arriturat kësaj forcës së sigurisë së Kosovës dhe po hapim një kapitull të ri, duke miratuar nesër tri ligjet në Parlamentin e Kosovës, ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes, ligjin për forcën e sigurisë së Kosovës dhe ligjin për shërbim në forcën e sigurisë së Kosovës. Mendoj se këto tri ligje janë shumë të rëndësishme për të ardhmen, për mandatin, për kompetencat të cilat do t'i ketë kjo forcë në të ardhmen. Ne si Ministri dhe si Forcë Sigurisë së Kosovës, krahas këtyre tri ligjeve, e kemi të përgatitur edhe planin gjithë përfshirës të tranzicionit dhe planin mbështetës të transicionit të forcës sigurisë së Kosovës. Do të flasim gjatë minutave në vazhdim dhe për këtë fazë të transicionit. Një pyetje ndoshta të përgjithshme besoj të gjithë e bëjnë në vazhdimsi. Çfarë ushtrie do të ketë Kosova? Ushtria e jonë, ose forcës sigurisë së Kosovës me mandat ushtarak, do të jetë një forcë profesionale, një forcë multietnike, cila do të jetë e përfaqësuar nga të gjithë qytetarët e Kosovës dhe në interes të gjithë qytetarët e Kosovës, në interes të shtetit Kosovës, por në interes të ndërtimit të paqes dhe stabilitetit në rajon dhe me gjerë. Mandati që do të merë nesër, do tjetë pra ndryshe prej forcës e cila ka qenë deri tani, e tha dhe më parë ka pasur mjaftë suksese deri më tani dhe bashkëpunime me ushtri të shteteve tepër të rëndësishme të Kosovës. Cili ka qenë koordinimi, fillimisht, zoti Berisha, me faktorin ndërkombëtar për këtë ditë, pra për këtë të premte, cila po vlerësohet si historike? Por Ministria Forcës Sigurisë Kosovës dhe Forcës Sigurisë në përgjësi kanë shumë të arritura, ku në disa dëshiroj që t'i veqoj sonte, një prej të arriturave mendoj që është e rëndësishme edhe bashkëpunimi ose avancimi I bashkëpunimit ndërkombëtar me partnerët tanë ndërkombëtar, me partnerët strategjik, me NATO-n, me shtetet e rajonit edhe në këtë fush kemi në avancim të jashtëzakonshëm të bashkëpunimit, por jam mas I bindur se edhe në të ardhmen ne jemi shumë përkushtuar që këtë bashkëpunim që tani e kemi do të avancojmë dhe do t'i gjejmë fushat me mandatin e ri ku do të avancojmë dhe do të kemi një bashkëpunim shumë më të avancuar në të ardhmen. Pyetja është në fakt për koordinimin, zoti Berisha. Ka pasur dhe më parë iniciativa të tilla në fakt për transformimin e FSK-s përmes ndryshimeve ligjore dhe jo ndryshimeve kushtetuese, por dihet arsyet pra pse nuk ka ndodhur kjo, por ka qenë një kundërshtim I madh ndërkombëtar për të bërë kjo. Në ndërkohë, pra dita nesërme ka marrë miratimin e shteteve mike të Kosovës në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ka rjedhur ky proces, si u bindë SBA-ja dhe shtetet e tjera për ta përkrahur Kosovën në këtë vendim? Realisht, ne në këtë 10 vjetorin e themelimit të forcës sigurisë, kjo përkon transformimi edhe me 10 vjetorin e themelimit të FSK-s, realisht
themelimi I forcës sigurisë, rekrutimi, trajnimet, vlerësimin e kapaciteteve të plota operacionale, të gjitha këto janë kryer nga NATO dhe realisht të gjitha këto të arritura që I kemi deri më tani janë falë bashkëpunimit mirë, falë koordinimit që kemi pas me faktorët relevant ndërkombëtar dhe se si kemi arrit, realisht ne dim që ka pas edhe maheret iniciativa tila që forca sigurisë mu transformu në ushtrinë e Kosovës, ose në forcat armatosur atë Kosovës, që nga viti 2014, kjo forcë ka qenë engatëshme që ta kryjë transformimin, por vendimi ishte vendim politik me ato sfidat vështërësit të cilat veç tani janë të njohura dhe ne kemi vazhdu që nga momenti edhe kur unë e këm marrë detyrën e ministrit, kemi vazhdu që ta përmisojmë bashkëpunimin ndërkombëtar, që t'jemi partner I besueshëm, që t'jemi transparent dhe ky ishte edhe një prej qëllimeve tona, edhe të gjitha veprimet që I kemi ndërmarrë deri më tani realisht kanë qenë në transparencë plot me faktorin ndërkombëtar, po ashtu duhet ju njoftoj se ne kemi caktuar një ekip I cili I ka zhvilluar vizitat në për shtetet ose në qendrat vendimtarëse në për Evropë, në selinë e NATO-s, Washington, dhe qëllimi I këtyre vizitave ishte që të njoftojmë partnerët tonë me progresin, me të arriturat e FSK-s, të njoftojmë se si e mendojmë rrugën për para ose avancimin tonë të ardhmen, dhe asnjëni prej këtyre shteteve ku kemi qenë nuk e ka kontestu të drejten tonë për të pasur ushtrinë e Kosovës. Por ka pasur disa shtete që kanë shprehur dilema, në fakt edhe gjatë kësaj faze për cilën ne po flasim. Disa prej shteteve mike, madje, kanë thënë që të mos nguteni, të ketë kujdes me këtë proces. Ka pas sugjerime të tilla, por vërtet ne e kemi arrit atë mbështetjen edhe për krahin e qendrave të mëdha vendimtarëse të shteteve që më së shumti kanë bërë për progresin që ne e kemi së bashku të kemi arrit bashkarisht në avancimin e forcës sigurisë. E këtu duhet përmendet shtetet e bashkuarët e Amerikës, pastaj Britania e Madhe, Gjermania, Franca, Italia dhe gjitha shtetet, po mendoj, gjitha shtetet e rajonit me cilat e kemi një bashkëpunim që janë pjesë e NATO-s edhe këto që aspirojnë me që janë pjesë e NATO-s, e kemi arritë që nivel të ministror të njoftojmë me rrugën se si e mendojmë për para dhe pothuajse nga të gjitha këto shtetet e rajonit e kemi arritur në mbështetjen për me avancu me mandatin e FSK-s që ta shëndrojmë në ushtrit Kosovës. Kosova pra nga nesër e përmendëm dhe më parë do të ketë ushtrinë e saj, por me do të vazhdoj të quhet forcë e sigurisë si pasoj e mos ndryshimeve kushtetuese. A ka diçka, zoti ministër, që do t'i mungojë në fakt kësaj forcë, kësaj ushtrie për shkak të mos ndryshimeve kushtetuese? Por realisht me ndryshime kushtetuese do t'a kishim emërtimin e FSK-s ndryshe dhe do t'a kishim edhe mbështetjen edhe të komunitetit, jo shumicë komunitetit sërb. Por, diçka tjetër nuk do t'ketë ndo një ndryshim edhe ne realisht kem qenë të vedishim edhe gjatë këtyre viteve që është problem që ta kemë mbështetjen e komunitetit sërb, sepse ata I kanë deklaru ato qëndrimit e tyre, por qëndrimit e tyre ma shumë kanë qenë të imponume nga jashtë, se sa që kanë qenë qëndrimit që ndërlirën. Kanë shprehur në vazhdimësi në kundërshti, në fakt edhe tani në gjatë ditës e sot me ka pasur reagime, deklarata të zyrtarëve sërbë, por edhe të përfaqësuesve të listës sërbe. Kur jemi këtu, zotë ministri, cili është komenti juaj për këto vlerësime, ose për këto deklarime të zyrtarëve sërbë, sa I përket drojës ose frikës që ata synojnë të përhapin në opinion për krimin e ushtrisë e Kosovës?
Por këto janë realisht deklarime jo të vlerësuame sa duhet. Unë I garantoj të gjithë qytetarët e Kosovës, edhe të komunitetit jo shumic, komunitetit sërb që jetojnë Kosovë, që forca sigurisë është dhe në tarnë do tjetë shtëpia gjithve, do tjetë një forcë cila do tjetë në shërbim të gjithë qytetarëve të Kosovës, në shërbim të paqës, jo vetëm qytetin tonë, por dhe në shërbim të ndërtimit paqës në rajon dhe me gjerë. Edhe nuk kanë asë një arsye që të shqetësohen për kundra zi, ne kemë pasë rastin me komunitetin ose me pjestarët sërbë cilët janë pjesë e strukturës e forcës sigurisë Kosovës edhe ata mëse mirit mund të flasin se sa janë të integru mirë dhe si kanë qenë pritur nga ne dhe ne... Një pjesët cilëve në fakt janë larguar, e kemi përmendur dhe më parë, a keni pasur ndonjë kontakt, zëtë ministrë, me këta pjestarë, apo ndonjë tentativë për t'i këthyre, apo ka ndonjë aplikacion, ndoshta tri, për t'u antarësuar për qënë pjesë e FSK-s nga komunitetit sërbë? Fillimisht mund vje keqë për vendimin e tyre që kanë marë për mu largun nga Forca Sigurisë Kosovës, sepse vendimi tyre ishte një vendim kundër vullnetit tyre, por ishte një vendim që ishte impënum nga jashtë, edhe ata përshka këtë presionive ndryshme që kanë pas, nuk kanë pas mundësi edhe nuk kanë gjithë forë që ta vazhdojnë. E dim që kjo për ta ka qenë një periudhë jo dha që letë, ne kemë pas takimet vazhdushme me ta edhe ju kemë ofrum bështetjen tonë si forë që sigurisë Kosovës, por të gjithë me mburi e kanë theksu që asë njerin nga ta nuk largohet për shkak të ndonjë problemit që ka pas mrenda strukturës të FSK-s, ose ndonjë presionit që dikush ka mujt që të ketë ndaj tyre. Ata realisht kanë pas premtime të ndryshme, une nuk e di se sa do t'ju zgjasin ato premtime, por ne I kemë regullat dhe ligjet në fuqi, dhe sikur me gjdo pjestar tjerë, edhe me komunitetin sërbë do të vazhdohet që përdorën ato regula, standarde dhe ligjet të cilat ne I kemi në fuqi. Pra ata nuk kanë mundësi që të kthehen ata që janë largu, por është shumë interesant që diku për 70 vendet punës janë lajmëru për afërsisht ofër 300 pjestar të komunitetit sërbë, cilët kanë bërë kërkesa që t'i plëcojnë vendet e punës. Pra, tani pas largimit të këtyre 70 sërbë, ka dhe 300 aplikacionet të reja të komunitetit sërbë për t'u antarësuar për qenë pjesë e FSK-s? Po, rrëth 300 aplikacioneve janë, disa janë të komandanti I Forcës Sigurisë Kosovës, disa janë në Ministrinë e FSK-s të ne, po një element shumë mirënësishëm se edhe pas miratimit të ledzimit e partë të ligjeve, po thuj se nuk ka mrenda jave se diku 5-10 pjestarët komunitetit sërbë nuk vinë dhe nuk I dërzojnë aplikacionet dhe nuk shprejnë interesimin për të kyqur në strukturat e FSK-s edhe kjo është vërtet një lajm I gëzueshëm edhe unë I garantoj ata se në 3 mujorin e parë kur dhe të hapet fushata rekrutuese që dhe të kjenë mundësi që të përzgjedhen edhe të janë pjesë e strukturës së re ose strukturës së forcës së sigurisë me mandat të ri. Në vlerësimi im, se për këtë kësaj çështje, mendoj si pas vendimit për transformim ose për tranzicion, mendoj se do të bie presioni I faktorëve tjerë në raport me komunitetin sërbë dhe nuk do tjetë ma pytje ose nuk do të shohet pytje ose nuk do të bëha tem ose lajmë nëse një pjestari I komunitetit sërbë kyqet në forcën e sigurisë. Ne kemë pas rastin me policinë e Kosovës kur u punësoj këni një pjestari komunitetit sërbë në policinë e Kosovës ajo BEHET temë, nërsa tani asë që vrejët, asë që diskutohet nëse dikush nga radhët e komunitetit sërbë punësohet në policinë e Kosovës, njëta metodë mendoj si do tjetë edhe në raport me strukturën e FSK-s,
por ajo që vlen të kësot edhe që edhe unë si minister, po edhe stafi I forcës sigurisë jemi shumë përkushtum që forcës sigurisë tjetë e përfasume nga gjithë qytetarët e Kosovës. E që apropos këtyre paknacive pra të këtyre pjestarve, pjesa absolute e qytetarve të Kosovës në fakt janë të entuziasmuar, zotë I minister, me këtë vendim të nesërm të kuvendit Kosovës, dhe shumica për tyre ndoshta dhe me të drejt pyesin se e thashtë dhe në fillim qëfar ushtrije do të ketë, por do të abim ndoshta pyetje më konkrete qëfar armëtimi do të ketë forca e sigurisë. Realisht ne synojmë që në të armën të ndërtojmë ose të ngrisim kapacitetet mbrojtëse, të kemë një forcë mbrojtëse që nënkupton një forcë profesionale e cila do tjetë e gatshme që edhe rrëth e gatshme e aftë që të realizoj misionin që do të ketë në tardhën me mandatin e ri. Nuk synojmë edhe shteti jo nuk ka pretendime teritorialin dhe jasë një shtetit që një dhe pse ne presim realisht që edhe të tjere ta ke një qasi ose një qëndrim të njëtë si kur ne, por ajo mbetet në të ardhmen të shihet, por ajo që vlenë theksohet se ne që nga dita nesërme do të kemë një forcë e cila realisht do të fillon të ndërton kapacitetet e saja operacionale edhe I tërë procesi I ndërtimit ose ngritjes kapacitetetve është I parapam një proces 10 vjeqar I cili parashifet realisht të ndodhë me faza, me tri faza, faza e parë logaritet që tjetë 1-3 vjetë, e dyta 3-6 dhe e treta 7-9 vjetë. Për si që në fazë edhe kjo do tjetë në të ardhmen do tjetë një sfit shumë e madhe për neve, sepse një prej prioritetet që ne parashofim në këtë fazën e tranzicionit do tjetë ngritja e njësive treja, ngritja e komandave treja, pastaj bartja e këtyre kapacitetet operacionalit që I kemi ngritë dhe me tani ose që I posedojmë edhe në mandatin e rritë e Forcës Sigurisë Kosovës, pastaj aftësimi ose shkollimi I kuadrave që është shumë I rëndësishëm edhe me ndoj që është një prej elementave më të rëndësishëm në përgjësin e Forcë, sepse një ushtarak nuk mund të angrisim mrenda natës, armatimin mund të ablejmë sot, por nesër nuk do tjetë modern del një armatim tjetër, por një ushtarak është duhet kohë dhe duhet investime për me ngrit. Po ashtu është rëndësishme që ne synojmë që në këto tri faza edhe të ndërtojmë ose të angrisim infrastrukturën për akomodim për pjestarët forcës sigurisë, pastaj rekrutimin e pjestarëve të ri, sepse kjo forcë në të ardhmen dhe të ketë do t'i ketë dy komponenta. Komponenta aktive do t'i ketë 5.000 pjestarë, ndërsa komponenta rezervë 3.000 pjestarë. Pra gjithësi 8.000 pjestarë do t'i ketë ushtria Kosovës. Po, dhe ne kemi një plan të rekrutimit, sepse realisht kjo plan që është gjithë përfshirës, është hartuar dhe përpunu në bashkëpunim edhe me partnerë tonë ndërkombëtarë dhe pëthuisit në detaj është I planifiku me kur, në cënë kur, që ka duhet të ndodhë. Këthe më sërish, folit në fakt për fazat e tranzicionit në për cila do të kaloj kjo forcë dheri në kapacitetet të plotat të saj. Këthe më sërish të armatimi, në fakt forca e sigurisë ose ushtria Kosovë do të ketë kapacitetet mbrojtëse kryesisht. Cilat janë këto kapacitetet që do të ketë forca e sigurisë? Por ne vlerësojmë në bazë kërcënimeve, rëziceve, që e rizikojnë ambientin e mbrojtshëm të sigurisë, mendojnë që t'ingrisim kapacitetet mbrojtëse me armatimin sofistikuar anti-tank. Pra, kërpëtoni kapacitetet mbrojtëse, po flisni për anti-tank, jo për tankse? Jo për tankse, realisht anti-tank kunder aeror dhe artilleri për afërsisht 105 mm, vlerësojmë që duhet
do të ngrisim ato kapacitetet cilat realisht mandatin kur t'i arritim ose në fazën kur t'i arritim kapacitetet e plota do t'jon që parashifet në fazën e tret edhe pjestart ton do t'jon t'gatshëm edhe t'i përdorin por edhe Kemi parë dhe disa pajisje ushtarake cilat tashmë vetëm kanë arritur do t'ekspozohen nesër ato apo jo? Dhe për çfarë makinerisht po flasim? Për numrin e tyre Ne po flasim për autoblindat Humvee, cilat janë prodhim amerikan, edhe realisht janë disa prej tyre janë të blindume dhe disa tjera janë taktike. Këto do të janë automjete që do të janë përdorim edhe me mandatin aktual që kemë, por edhe mandatin e ri që do të ketë kjo forcë. Cilë është numri i këtyre makinerive ushtarake që keni aktualisht? Por ne i posedojmë, tani saksisht, ndoshta edhe nuk është aq më rëndësi theksohet, por një pjesë e kemi ble ne, ndërsa një pjesë tjetër do të kemi edhe donacion nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, dhe besoj që nesër do të kemë mundësi që t'i shofim nga afërt se për çfarë automjeteve, autoblindave bëhet fjalë. Antitank, armatim kundër ajror, artilleri të rënd deri në 105 mm, pse jo edhe tank, se zoti Berisha? Të paktën për sqarim për shikuesit. Por vazhdimisht shqiptar ku takohen me ta, ta pyesin kur do t'i kemë tankset. Tanku është një armë e shtrejtë ose një është shumë e shtrejtë për mu ble, ndërsa shkatrimi i tankut është shumë i lirë se sa... Antitankës, tankë është i lirë, po. Po, sepse dikur 5-6 milion vazhdisht edhe prej prodhimit që edhe prej lojit tankut që është në treg dhe çmimi është i përcaktum, por mendoj me një armë antitankë që mund tjetë... Neve pra nuk në duhet një tankë për sulmë, por vetëm antitankë. Nëse logaritim edhe në kuptimin e bugjetit, 5-6 milion kushton për me blenë, dërsa për me shkatru është në distanca të larta, diku deri 100.000 euro, por në distanca ma të afërta edhe shumë ma lirë. Dhe atër realisht edhe tonë kësi logaritet si është ma të e përbën, është në kategorinë e armëve sulmuese. E qartë. Folët pak më parë për fazën e tranzicionit, po parashihet një fazë për 10 vjetëve, në fakt, deri në kapacitetet të plota të ushtrisë e Kosovës. Cilat i parashini si sfidat kryesore gjatë kësaj faze, zotë ministrë? Po, në theksova, dhe të të ngritja e njësive, si pas një strukture të re që mendoj pas miratimit ligjeve do të dërguen të kryeministrin në aprovim, dhe pasi këto ligje që të hynë fuqia, atër do të fillon ajo dita D ose fillimi fazës së parë, ku parashivet që Ministria FSK-s të transformohet në Ministrinë e Mbrojtjes, nërsa Komanda Forcës Toksore që të transformohet në Shtabin e Përgjeshëm, dhe kjo strukturë do t'i ketë edhe 4 komanda të saj, Komandën e Forcës Toksore, Komandën e Trajnimit dhe të Krinës, Komandën e Logistikës dhe Gardën Nacionale. Kjo do t'jetë faza e parë? Jo, këto do t'janë komandat që në gjatë tërë procesit tranzicionit do të ngritën. Gradualisht, do të jetë një proces, një dinamik graduale e koordinume mirë edhe sa përket planit rekrutimit të pjestarve, planit trajnimit, pastaj planit i bugjetit do t'i përqjellë këto avancimet e kapaciteteve ose ngritjen e kapaciteteve operacionale, kështu që të gjitha këto janë shumë mirë të planifikume dhe të inkuadrume në kuadrë të planit gjithë përfshirës, po ashtu një element dhe një sfit tjetër është hartimi dokumentacionit, hartimi i planeve strategike, planeve taktike, operacionale, që
do të shërbejnë për zhvillimin e forcës sigurisë Kosovës, e që do të lecojnë avancimin ose zhvillimin e kapaciteteve të FSK-s. Një debat në mesin edhe të spektrit politik në vend, e thamë në fillim pra që ka një unanimitet për miratimin e projekt ligjeve cilat të shëndrojnë FSK në ushtritë Kosovës, për ka pasur një debat për qështin e bugjetit. Sa është, sa një kujdesur në fakt për këtë pjesë, zoti Berisha, dhe a keni arritur të siguroni mjetet e para pare për këtë fazë të tranzicionet 10 vjeqarë? Realisht, të pjesë e parë, se për këtë votimit, në ledzimin e parën, me të vërtet, një vetë mune si minister, po të gjithë pjestarë të uniformum personeli ushtarak civil e kanë li vetën mirë dhe krenar me votën që kemi marë në ledzimin e parë të këtyre projekt ligjëve, po thuj se të gjitha partit politike shqiptare edhe gjitha komuniteteve për post listë sërbe e kanë votu pakon e këtyre tri ligjëve edhe une shpresoj dhe vlerësoj që edhe nesër po thuj se dhe tjetë është deklaruar, të paktën, në gjitha grupet parlamentare, kanë deklaruar votën për këto ndryshime. Vota e njëjtë, dhe ne shpresojmë dhe besojmë që dhe ta kemë. Që të bugjetit? Sa për këtë bugjeti, bugjeti është i planifikum, është i analizum nga ekspert edhe tanë, edhe ndërkomtar, edhe ne mi kujdesu se kjo rritja e këti bugjetit tjetë një proces gradual, ashtu si që është edhe para pame me rekomandimin e rishikimit strategjik sektorit sigurisë që i bie, pra fërësish qëto vetë t'i kemi nga 5 milion shtesë në bugjetin që kemi. Pra, kjo do të vije në shprejhje pas marrës e vendimit politik për transformim, kështu që veç vitin tjetër nëse ne shpresojmë që do t'i kemi 5 milion shtesë të bugjetit. Por zakonisht edhe kjo nuk është në kuptimin e standardit GDP-s të NATO-s që është para pa me tjetë 1.5 deri në 2 GDP-s në përgjësi. Të ne është ende është kjo bugjeti ullët edhe unë shpresoj që një pjesë edhe qeveria do tjetë e gatshëm që të mbështet këtë plan, por dhe të kemi dhe donacionën nga shtetet e ndryshme, nga partnerët tonë, nga misë tonë ndërkomtarë. Një debat tjetër gjithashtu që është shtruar disa herë në fakt gjatë debateve për shëndrimin e FSK-s në ushtri ka qenë dhe që është e shtrirje se FSK-s në pjesën veriore të vendit. A do tjetë FSK dhe në veriu në vendit? E vërtet është që është diskutu kjo qështje dhe që janë tjerë në një marveshje të vitit 2013, por ne edhe partnerve tonë edhe miqve tonë ju kemi thënë që realisht kjo ka të bëjmë me mandatin aktual që ka forca sigurisë, nështë me mandatin tjetër do të ndryshën qasja, nuk do të thëtë që ne do dalin veri për mulla zdru ose për me marrë ndë një veprim pa analizum ose pa matën pa vlerësum se si duhet, ose jo në bashkëpunim. A do të trajtohet njëjtë dhe kjo pjesë e Kosovës, si kur pjesët e tjera për të së kësë të faktë? Do të aketë qasjen e njëjtë? Realisht kjo është edhe obligim kushtetusi, jonin që... E qarë përime dëshmitarë në faktë që në pjesën e veriut nuk ka mundur të shtrijet autoriteti krejtësisht njëjtë paktën, si kur jo në pjesët e tjera të Kosovës. A do të ndodhë njëjtë dhe me FSK-n, apo keni para parë një plan konkret për këtë çështje? Deri me tani situata dhe gjendje faktike ka qenë kështu që sigurës si e thate edhe ju, por unë mendoj si mandati ju në të ardhme dhe tjetë që në tërë teritorin e Kosovës, por ju me dalë me bënë veprimet pa matuna ose ju në koordinim edhe me partnerë tonë ndërkomtarë, se aty edhe aty edhe një prej objektivave tona strategjike është antarësimi NATO, edhe ne synojmë që në tarënë që t'jemi pjesë e NATO-s edhe bashkarisht këto ngritjen e forcës sigurisë dhe me tani është bënë bashkëpunim të plot me partnerë tonë, me KFOR-in, me NATO-n, me shtetit e bashkuarët Amerikës, vetëm me shtetin e Ajovës i kemi dikurat 110 aktivitete që mrenda vitit i ka forca sigurisë Kosovës,
por kemi bashkëpunime bilaterale dhe me shtetet tjera, shtetet e rajonit. Synojmë që në tarmen edhe qendrë studime universitare që mbritet nivel rajonal edhe shtetet tjera që t'i dërgojnë kadet të tyre që t'jon pjesë e kësaj. Cili do t'jetë bashkëpunimi me FSK-n, në fakt, i ushtrisë Kosovës, që nga dita e nesërme ose dhe hyrjes në fuqi të këtyre ligjeve dekretimit nga ana presidentit të vendit, cili do t'jetë bashkëpunimi me KFOR-in, në fakt, flasim për ruajtjen e kufive, kemi parë dhe një deklarim të shefit NATO-s Stoltenberg, i cili në fakt ka përmendur në fakt edhe çështjen e rolit të KFOR-it që do të ketë më pas në Kosovë. Realisht bashkëpunimi edhe me KFOR-in, po edhe me NATO-n, me NATO-n, do të jetë ai që kemi pasur edhe deri më tani, edhe ne do t'i hulumtojmë edhe fushat edhe mundësitë që të avancojmë këtë bashkëpunim, edhe pritjet tona janë që ky bashkëpunim duhet të avancohet, sepse ne asgjë nuk kemi bërë diçka që KFOR-i ose NATO-i ose NATO nuk kanë qenë të informuar rreth aktiviteteve të arritura të progresit që kemi bërë, dhe unë mendoj si ne do të gjejmë formën edhe do të jemi partner të besueshëm në të ardhmen edhe me KFOR-in, por edhe me NATO. Ruajtja e kufive, zoti ministër, është njëri nga rolet kryesore në fakt të ushtrive të Republikës, Republikave në përgjithësi. Këtë mandat do të vazhdoj ta ketë KFOR-i, besoj. Por realisht, ne nesër e krijojmë vetëm atë bazën ligjore për të pasur një mandat të ri. Por ne na duhet kohë, unë e thashë edhe në fillim, që ky proces është një proces gradual i ngritjes e kapaciteteve tona, edhe ne në bazë planit gjithë përfshirë transicionet që kemë planifikojmë që në fazën e tretë të arrim ato kapacitetet tona operacionale. Faza tretë i bje 7-10 vjetë? Që i bje prafërsi 7-10 vite, dhe ne nuk kem as kapacitetet me një hershme që me dale dhe me krytë, dhe më thonë, detyrën edhe këtë shërbim. Por është një proces gradual që ne vlerësojmë edhe jemi të bindur si do t'jemi partner me NATO-n, do t'jemi partner jo vetëm këtu në Kosovë, po ku do t'jetër, ku paraqitet nevoja që ne jemi të gatshëm, edhe me kapacitetet operacionale që tani posedojmë me këtë mandat, por edhe me kapacitetet e reja që do t'i kemi me mandatin e ri, që të kontribuojmë, mos t'jemi vetëm konzumus të siguris, po t'jemi kontribus proaktiv të saj. Një pyetje tjetër, do t'ket uniforma të reja për pjestaret e ose ushtaret e Kosovës? Simbole të reja, uniforma të reja? Uniforma do t'jonë prafërsisht to që i kemi, ndërsa jemi në fazën përfundimtare të përcaktimit edhe simboleve që farë do t'i kemë, edhe mendoj që veç në këtë periudhën prej datës kur t'miratohen këto ligjet, deri kur t'hynë fuqi që do t'i kemë edhe simbolet e gatshme propozimin tonë që Prezidenti i Republikës do t'i miratën. Përpos vendimit të nesërm të Kuvendit Kosovës, kësaj seance të Kuvendit Kosovës, do të ketë reunitë të tjera shtetërore? Nesër, po flasim për ditën e nesërm. Nesër, do të pas miratimit të këtyre ligjeve, është paraponën patronatin e tri institucionëve të kryeministrit, kryeparlamentarit dhe prezidentit, që ta kemi një organizim në Ministrinë e Forcës Sigurisë Kosovës, ku do t'janë tëftum të gjithë deputet, do t'janë tri institucionet kryesore, stafi lartë i ministrisë tonë, por edhe bëse ambasadat ose përfasus të ambasadave që janë e Kosovë. Jemi krejtë në fund të kësa interviste, zoti minister, do dojë ndoshtë të marrë dhe diqka për fund në lidhje me kryimin e ushtrisë Kosovës, pra ju e përmendëm dhe në fillim jeni ministri kësaj force në kohën kur po kryo dhe ushtri, ose po shëndrojot në ushtri
Në ndërkohë keni qenë komandant në njërë nga betejat më të lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës në Koshare. Cila është lidhja ose si ndiheni në fakt nga ky këndvështrim 20 vjet prapa, nëse ktheheni në kohën e luftës UÇK-s dhe sot 20 vjet më pas jeni në krye të një ministrie e cila po shndërrohet në Ministri të Mbrojtjes dhe po krijon në fakt Kuvendi i Kosovës Ushtrinë e Republikës. Realisht është një ndjenjë veçantë, edhe jo vetëm për mua, por edhe unë shumë krenar që jam në krye të kësaj ministrie që disa vite më radhë janë vlerësu si institucioni më i besueshmi në vend edhe ka pas shumë progres, shumë të arritura ku dëshiroj të shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj të gjithë stafin ushtarak, personelin civil, zinxhirin komandues, nën oficerët, gjeneralet, komandantat të cilët kanë qenë edhe më herët të forcës sigurisë, ministrat e mbrojtjes që kanë qenë para si me marru në këtë detyrë, po ashtu edhe pjestarët e forcës sigurisë që realisht disa prej tyre dhe kanë dalë në penzion, por pa dyshim si edhe kontributi tyre është pjesë e kësaj e këti suksesit. Personeli civil ka dhe shumë pjestarët të forcës sigurisë që realisht edhe tani ma nuk janë mesin tonë, veç sonë të e kem një informat, një lajmë, jo dhe aqë të mirë që një nën oficer i Forcës Sigurisë Kosovës ka vdekë dhe nuk ka pas mundësi svakot. Ta presë të ditë, ushtrime juve dhe gjithë pjestarve të së kësë. Dhe shfrytëzoj rastin që familjes të shprejnë ngushëllime gjithë pjestarve bashkëpunëtorve ti se vërtet nuk këm pas rastin edhe në komandën e doktrines dhe të stërvitjes gjatë kohës kur këm qenë komandant i akademisë edhe me njoft dhe vërtet ishte një lajmë jo dhe aq i mirë krahas aty në pritjeve për lajmin që e gëzushëm që dhe ta kemë nesër ja ku sot edhe e murëm këtë lajmë edhe jo aq të mirë me gjitha ato në shqytës rastin të shprejnë ngushëllime familjes për humbjen e më të afërmit të tyre dhe besoj që nuk është mjaftueshme vetëm stafit ton që t'i falenderohen për suksesin edhe për të arriturat që për punën e për kushtimin që kanë pas për që Forca Sigurisë Kosovës ta ketë sukses, por vërtet edhe profesorët ndërkombëtarë kanë kontribu në bazat ditore, disa për e tyre nuk janë manë në shërbim, kanë shku në përmisionet tjera, por unë du të... Por kontributi tyre njëhet edhe nga Kosova dhe sot. Njëhet kontributi edhe dëshiroj që t'i falimderoj për gjitha ta që kanë bërë për forcën e sigurisë edhe për sukseset që ne tani kemi sukseset për bashkëta dhe mburëmi me të arriturat e kësaj forcën. Zotë Ministri, falenderoj shumë për kohën tuaj, për këtë bisedë, për këto informacionet që dhe për shikuesit e Televizionit Publik të Kosovës. Ishte kënaqësi, falenderoj turime dhe gjithë popullit të Kosovës formimi ose transformimi i Forcës Sigurisë të Kosovës në shtrit të Kosovës. Falenderoj shumë të ndëruar shikues, biseduam pra gjatë tyre minutave me Ministrin e Forcës e Sigurisë të Kosovës, së shpejti Ministrin e Mbrojtjes së Republikës së Kosovës, Zotin Rustem Berisha, për krijimin ose transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës. Ju falenderojmë gjithëve që na ndoqët dhe juftojmë që nesër gjatë tërditës të qëndroni me kanalet e Radio Televizionit Kosovës për të parë nga afër gjitha zhvillimet në lidhje me transformimin e FSK-s në ushtri të Republikës së Kosovës. Kaq për sonte, mirupafshim javën tjetër.